Rreth 1000 trashëgimtar të ishtë të përndjekurve politik në Korçë do të vijojnë të jenë pritje të dëmë shpërblimeve, pasi ende nuk ka nisur shpërndarja e këstit të tretë. Si pas kryetarit të nderit të shoqatës së ishtë të përndjekurve politik në Korçë, Ylber Merdani, pritet të përfitojnë trashëgimtarët e rreth 70 familjeve të ishtë të përndjekurve, edhe pse ndarja e kësteve duhet të niste në muajin shtator. Ka filluar tani kesi i tretë, ajo liste parë me 4150 trashëgimtarë mbaroi. Tani ka qenë kjo liste dytë, është muaj i katërt ky shtatori. Mendoj se të filloj se tani në shtator, nuk kam në të dhenjë që të ketë filluar në shpërblimi me këta 12500. Por që është fundi vitit dhe nuk e besoj të mbaroj kjo liste. Nga Korça mba një peshë, do gjatë të rendë, tani të them të drejtën, si numur e ti që janë një 70, a 80 kësu, nga këta, si familje. Po këta janë, mund t'jene, mund t'ke nga 10 trashëgimtarë, për shumë. Në me thënë, vend duhet të ke një 1000 vete nga Korça duhet t'jene, thësë. Janë rreth 1000 trashëgimtarë që u duhet të presin deri në dhjetor nëse do të kenë ndryshime dhe do të nisë shpërndarja, në të kundër do t'i përfitojnë dëmshpërblimet vitin e ardhshëm.